Atërë, së pari ndjes për vonesëm, por për shkak një aktiviteti e, me rasën e 15 vetorit në, në NATO, i cili nisi pak me vonesë dhe përfundoj përtej orarit për caktuar, u shty dhe konferenca për shtyp që kisha njoftuar. Të nderuar bashkë qydetarë, pa komë më parë, bëm publik faktin se disponojmë provaj që lidhin, olë si ramën, vëllajnë e Kryeministrit Shqipëris e Dirama me organizatën kriminale të trafikimit të drogës në Zibrak, organizat kjo e zbuluar 10 vite më parë nga organet Liz Batuse Gjermane. Këto prova faktojnë se Shqipëria nuk ullhichet nga një qeveri demokratike, por sundohet nga një kryeministër i marë pen nga organizatat kriminale të trafikut ndërkomtar të kokainës. Ky është cilëcimi më i butë që mund të bëj për Edi Ramën, sepse faktet që do të prezentoj sot mund të bëjnë atë të bashkëpuntor apo në aleanc me organizata të krimit të organizuar. Qështja Zibraka është modeli i rënjes së shtetit dhe ngritjes së krimit. Ishte laboratori pari kokainës, që zbulohen në Shqipëri vetëm një vit pas ardhjes në pushtet të Edi Ramës. Si që kujtohet besoj, zbulimi laboratorit të kokainës nuk ishte një vejpër e policisë shqiptare. Me gjise në një vënd të hapur, me aktivitet të pazakont, as policia jonë dhe as shërbime tona sekrete, nën drejtimin e kreministit Rama, nuk ishin as një informacionë. Sinjalizimi erdi nga Prokuria Gjermane në Hanover, e cila kishtë rënë në gjurëmët e organizatës kriminale të drejtuar nga Genci Gjigja dhe planeve për të trafikuar kokain në Gjermani. Vetëm pas sinjalizimin nga Gjermania, policia shqiptare zbuloj në nëntor të 2014, laboratorin e kokainës, lëndën e parë për nëzirën e saj dhe arestoj nënd persona, një aksion i madhë policor që dështoj në fakt të arestoj kreun e organizatës Genci Gjigja i cili u këthyën nga rruga egzaksisht ditën e operacionit ku u kryen arestimet. Sa për rifreskim të kujtesës, të gjithë të arestuarit morën dënime minimale dhe janë të gjithë sot qytetar të lirë ndërko që genci Gjigja nuk u gjënd as njëherë nga policia shqiptare dhe vion të jetë në kërkim ndërkomtar. Dhe në fakt, ka një arsye për këtë. Kreur organizatës që trafikon të kokain nga Kolumbia në Shqipri për ta trektuar atë në Gjermani, ishte mik i Olsi Siramës, vlajt të Kryeministrit Republikës Shqipris, Edi Rama. Të gjithë këto ju i keni gjuar ndër vite, por sot unë nuk jam këtu për të bërë akuza politike apo për të hedhur baltë si që i pëlqen edhi ramës të quaj gjithë shka që implikon pushtetin apo familjarët e ti me krimin. Unë sot jam këtu për të cilë faktet që gjënden zyrtarisht në dosjen penalet zibrakës, fakte dhe rethana që nuk uhetuan as njëherë të plota me gjithë se egzistonte, të pakton deri para disa vitesh një dosje hetimore paralele sekrete me dosjen e Xibrakës. Këto fakte rrethana që gjenden në dosjen e hetuar keq nga prokuria shqiptare e kohës provojnë marrëdhënien e besimit mes krye trafikantit të arrestuar të drogës së Xibrakës dhe vëllait të kryeministrit Olsi Rama. Ledvim tek të këfaktet të cilat duat të theksoj edhe njëherë, janë të gjitha në dosjen penale, janë zyrtare dhe nuk janë akuza politike. Prokuroria në mars të 2016 pasi ka identifikuar të gjithë personat e përfshirë, ka dështuar të identifikoi vetëm një person të cilin e quan bashkëpuntorin e pa identifikuar dhe për cilin ka hapur një procedim të vequar penal me qëdhim që të gjej identitetin e ti, por që në fakt e lan në harres dhe nuk e gjeti kur. Kjo është dosja zyrtare ku provohet që krahas nën personave të arrestuar, prokuria në datën 8 mars 2016 ka vendosur të procedoj bashkëpuntorin e pa identifikuar, duke emruar një dosje të veçantë për cilën ka vlerësuar se kishte nevoj përhetimet të tjera lidhur me identifikimin e ti dhe përfshirjen në aktivitetin kriminal. Pra si pas dosjes penale, policia ka identifikuar gjdo person përfshir përveç një personi, që shoshërohe me dretuesit kryesor të grupit gjatë gjithë periullës së ngritjes dhe funksionimit të laboratorit në dzibrakë, ajo i di pamjet e personit, di fix moshën e ti, por nuk i ka gjetur do të emrin. Ky person i pa identifikuar nga policia, si qëto dosja zyrtare e prokuris, një dit për para operacionit për arestimin e grupit, pra më 13 janar 2015, ka qënë prezent në bazën e grupit kriminal në një nga zonat e tiranës, së bashku me të tre dretuesit e tjerë kryesorë të grupit kriminal. Nga raportet e shërbimit të grupit policor të vëzhgimit, personi pa e mërë përshkruhet, po citoj dosjen, person i moshës 25 vjeqë me flok të shkurtra për dërues i automjetit me targa AA653DM. Në fakt, vlaj i kreminisit e dirama, është i datë lindjes 9 shtator 1969 dhe në vitet 2014-2015 ka qënë egzaksisht 25 vjeqë. Por do tishtë e qesharake të akuzosh dikë vetëm për shkak të moshës apo të pamjes ti. Nuk do të bëja nëse nuk do të disponoja të dhënat e plota, se shteta si Olsi Rama, vlaj i Kryeministrit të Republikës Shqipëris Edi Rama, si pas provave të sistemi tims, është egzaksisht përdoruesi i automjetit me targa AA653DM. Këto janë të donat e sistemit e tims, ku provohet përdorimi në disa raste i automjetit me targa AA653DM AA-653-DM në pikat e kalimit të kufirit të Republikës Shqipëris, egzaksisht nga shtetasi Olsi Rama, asokohe 25 vjeç. Nga të dënat e sistemi tims, rezulton gjithashtu se Olsi Rama, vlaj i Kryeministri të Republikës Shqipëris, Edi Rama, dhe antarët kryesor të grupit kriminal të Zibrakës, Genci Gjigja, Ermal Hoxha dhe Gentian Gjonaj, kam përdorë disa herë së bashku dhe veç e veç automjetin me targa AA653DM. Këtu janë të gjitha të dënat për tre eksponentët e tjerë të grupit kriminal, konkretisht shtetasin Gentian Gjonaj, shtetasin genë si Gjigja dhe shtetasin Ermal Hoxha. Gjatë periullës prill dhjetor 2014, ku planifikua dhe uzbatua plani për ngritjen e laboratorit të kokainës, automjeti me targa AA653DM është përdorë për hyedalje nga Shqipria, nga Olsi Rama, genë si Gjigja drejtue si grupit kriminalë, Ermal Hoxha, antar i grupit kriminal, dhe Gentian Gjonaj, antar i grupit kriminal. E ndërsa tre të parët janë identifikuar me emër dhe me mbi nga policia, duke përshkruar edhe automjetit me cilën kanë lëvizur gjatë akimit me grupin kriminal në bazën e tyre në Tiran, 25 vjeqari misterios përdërues i automjetit me targa AA 653 dëmë, nuk është identifikuar dot me emër nga policia. Pra policia dhe prokuria i vendosin në dosje moshën fikse të personit, pamjen e tij, por jo emrin. Përdorimi i një automjeti nga i njëjti grup personash tregon ndër të tjera besimin dhe miqsinë ngushtë që kanë katër personat e sipërcituar me njëri tjetrin tre të parët të dënuar nga gjukata si organizator dhe dretues të grupit kriminal të kokainës në dzibrak. Nga verifikimi i sistemi tims, olë si rama, ashtu si që gjenë si gjitja, konstatohet se ka hyrje dalje më të shpeshta dhe me kote shkur të shëndrimi nga muaj të torë 2014 në muaj njanar 2015, ko në të cilën shtrihet per jula e përgatitjes deri në finalizimin e veprës penale të prodhimit dhe shqitjes së lëndve narkotike. Tim së provonë gjithashtu se nga 18 ultime me hyrje dalje i ashë vëndit të automjetit me targ AA653DM, në shtatë raste automjeti është përdorur prej Olsi Ramës dhe hertë e tjera nga treshja e narkoorganizatës Gensi Gjigja, Ermal Hoxha dhe Gentian Gjonaj. Për fatë të keshë, për 10 vite më rallë, policia dhe prokuria kanë dështuar të identifikojnë zyrtarisht të vetëmin person, të afert me krejerët e grupit kriminal, që kryen të takime me ta në bazën e tyre sekrete në Tiranë, përdorte të, të njëjtën makinë si ata dhe me ata, ka të njëjtën mosh dhe pamje me Olsi Ramën, vlajnë e Kryeministrit Edi Rama, i cili faktohet se përdor edhe kytë të njëjtën makinë si grupi kriminal dhe qëtëtërisht mbetet për prokurërin dhe policin 25 vjeqari i pa identifikuar. Po ashtu, policia dhe prokuroria nuk zbuluan kur dhe nuk arestuan kur kreun organizatës, genësi gjigja, i cili u aratis nga Shqipria në 14 janar. Një datë kjo që ka një përkim tjetër shumë interesant në të dhënat e sistemi tims të vlajt Kryeministrit Olë Sirama. Egzaksisht, ditën e operacionit, kur krye trafikanti Gjigja, kthehet nga rruga që ishte njësur në drejtim të laboratorit në Zibrak të Elbasanit, pasi u njoftua, thot prokuroria, para prakish për mundësin e ndërhyrje së policis në laborator, Olsi Rama është registruar të dalj nga kufiri në Morin pas dite, redhë 20 minuta pas kryre së arestimeve në Zibrak. Quditërrisht, makina me cilin ullë tonte, ja gjdo regullit e ligjin në Republikën e Shqipëris, nuk është registruar në të dënat e sistemi tims duke lënë kështu dyshimin bazuar në prova, sa i mund të këndzirë gëndësit gjithën jashkë u firit të Republikës së Shqipëris. Asgjë nga këto nuk është rastësi. Nuk mund të këtë rastësi në një grupë kriminal që ka planifikuar me detaje trafikimin e drogës nga Kolumbia në e laboratorit në Shqipëri dhe trafikimin e drogës në Gjermani. Nuk mund të këtë rastësi. shoqërimi me vlajnë e Kryeministrit të Republikës të Shqipërisë dhe përdorimi prej tyre i të njëjtit automjet në kohën e planifikimit dhe ekzekutimit të planit për trafikimin e drogës. Madje për qënd pak më specifik, në mënyrë që të largohet çdo hamendsim për racsi, makina me targa AA 653DM nuk është e vetmja makinë që shteta si Olsi Rama ka përdorur bashk me antarët e tjerë të grupit kriminalë të dhënat e sistemi tims për të katër të lartë për mundurit, tregojnë gjithashtu se bashkarish kam përdorur edhe automjetet me targa AA393FJ dhe AA030LA, po pa i hyrë edhe këtyre detajeve tjera që janë letësisht provushme, qytetarët duan të din pavones nga spak se qfar fati ka pasur dosja e vequar sekrete me personin e pa identifikuar dot nga policia, 25 vjeqarin misterios që ka të gjitha në gjashmërit dhe përdor të njëtën makin me olë si ramën. Ja, janë kaj shumë fakte, rethana dhe indicje në dosje në etuar kesh nga prokuria e kohës, sa që drejtsia ka për dëtyr të rihap me njëherë dosjen. Të dënat e sistemi TIMS, do të mjaftonin për të rihapur hetimin e kokainës së Zibrakës, lidhjet e, e Olsi Ramës me grupin kriminal dhe përfshirjen ose jo të tij në organizatën e trafikut të drogës. Jan eksaktësisht 10 fakte dhe rasti domethënëse që provojnë përfshirjen e tij në dosjen Zibraka. Prokuria dhe gjykata shqiptare kanë pranuar se personat e dënuar nuk janë të vetmit persona që kanë qenë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Dhe për këtë arsye, në datën 8 mars 2016 ka ndar procedimin për bashkëpunëtorët e pa identifikuar duke emëruar me fraksion të procedimit par për të cilin ka vlerësuar se kishte nevojë për hetime të tjera lidhur me identifikimin e këti bashkëpuntori. Në shumicën e raporteve të shërbimit, të grupit policor të vëzhgimit, ku rezulton të jetë përshirë dhe identifikuar të gjithë personat, evidentohet gjithmonë një person i pa identifikuar që përshkruhet si personi i moshës 25 vjeqë me flok të shkurtra. Olsi Rama, vlaj i kryemnisis që thamë lartë, është i datë lindjes 1969 dhe në këtë periull ka qënë egzaksisht 25 vjeç. Në takimin e datës 13 i pari 2015, ku marim pjesë të tre antarët e tjerë dhe personi i moshës 25 vjeç, a i ka përdorur makinën me targa AA653DM. 4. Nga të dënat e sistemi tims, rezulton se vlaj i kryeministit Olsi Rama është përdorues i kësaj makine. 5. Automjeti me këtë targë në drejtimin e cilës ishte antari i padit identifikuar dhe që cilësohet si personi i moshës 25 vjeqë, rezulton tjetë përdorur edhe nga antarët e tjerë të grupit kriminal. 6. Automjeti në fjalë që në datën 13. pari 2015 drejtojnë nga personi i pa identifikuar i moshës 25 vjeqë, është përdorur për hyrje-dalje nga të tre antarët e tjerë të grupit kriminal dhe antari i katërt Olsi Rama gjithashtu e ka përdorur atë në 7 raste. Përdorimi i të njëtit automjet 7 më paku provon miqsinë e konsoliduar të Olsi Ramës dhe bosit laboratorit të Xibrakës sot në arrati dhe pa gjetur nga policia, Genci Gjigja. Dyshimi i jetuesve shqiptarë, si qëtohet në dosje, ka qënë që Genci Gjigja është njoftuar para prakisht për mundësin e arestimit dhe është larguar nga teritori shqiptarë në mënyrë ilegale në datën 14 janar 2015. Olsi Rama rezultonë të ke dal nga pika e kalimit kufirit në Morin, egzaksisht në datën 14 janar 2015, ora 15.38 minuta, vetëm disa minuta pasi policia kishtë të ndërhyrë në laboratorin në Zibrak. Nga verifikimi i sistemi TIMS, Olsi Rama, ashtu si gjgenci si Gjigja, konstatohet se ka hyrje dalje të shpeshta dhe me kote të shkurtër nga muaj të torë 2014 dhe i në janar 2015. Në rastin e gjenësi gjigës, kjo e dhën i ka kryuar bindjen gjukatës, si që thuet në dosje, se a është marë me përgatitjen dhe finalizimin e ndërtimit të laboratorit të narkotikve në Zibrak. Dhe djetë, nga verifikimi i sistemi tims, rezulton se vlaj i Kryeministrit Olsi Rama ka dalje jashtë ashtë teritorit të Republikës Shqipëris, egzaksisht në datën 7 nëntor 2014, një dit për para mbëritjes në Shqipëri të dy shtetasve Kolumbian, Cezar Adolfo Avia Gutires dhe Wolf Moren Morena, të cilët me njërit e tyre kimike bënd të mundur fillimin e procesit të përpunimit të kokainës, si pas vendimit të gjukatës ku është dënuar grupi kriminal, rezulton se personi pa identifikuar është aji që ka bërë të mundur ardhin e tyre në Shqipëri në datën 8 nëntor 2014. Nuk ka më vënd vonesa zvarritja apo fsheja për të jetuar rolin e olë si ramës në organizatën e trafiku të drogës së zibrakës. Prandaj ndaj thirja i me sot shkom për dretuesin e spak, zotin Altim Dumani, na provoni që në Shqipëri nuk ka personat pa prekshëm, që hetohen dhe vijen për para përgjesis cili do, qofky dhe vlaj i kreministrit. Prova është për para jush, prova është kjo dosje që ju e keni në prokurori. Ndërsa për Edi Ramën kam një pyetje, qëfar e lilte, olë si Ramën, me kreun e narko dhe pse krerët e kësaj organizate kriminale, bashk me vlajnë tuaj, olë si Rama, përdorin të njëjtin automjet, në të njëjtën periull të planifikimit dhe të ngritjes laboratorit të kokainës në Ziprak kur foli për her të fundit për këtë qështje në emisionin Opinion të Blendit e Vziut, Edi Rama nuk la as një përgjigje, përdori gjufë fyës e ndajmeje, por nuk u morë me thelbi në qështjes. Dhe thelbi qështjes, inderuar kreminister, është qëfar bën vlaj juaj me të njëtën makin që përdor në të njëtën ko organizata kriminale e trafikut të drogës në Zibrak uroj që sot të mosu i kësh fakteve. Ka një shpreje që thot se e vërtet ati e pliri, por më parë të bënd të ndjesh edhe i mjerë. është koha që kryemnisit të provoj mjerimin e së vërtetës dhe të shirohet nga pekmarja e narkotrafikut. Kjo do tishte vepra më e mirë e ti dhe ndoshta e vetë një vepër e mirë në këto njëmë dhjetë vite. Falim derit. pyetje vetëm nëse lidhen me thelbin e çështjes, sepse ë uh, nuk dua që të devijohet nga ky denoncim. Zoti Bardhi, a keni prova filmike me qenë se kanë përdorur të njëjtën makinë, pra do të ketë hyrje dalje edhe nga pikat kufitare uh, të përbashkëta. A keni edhe prova filmike që e lidhni Zotin Olsi Rama me uh, krerët e kësaj bande? sot prezentova këtë prova që janë të mjaftushme për të provuar uh, lidhjen e Olsi Ramës me të tre kokat e uh, grupit kriminal të uh, dzibrakës dhe sigurisht faktin që kanë betur misterios një 25 veçar antar i kësaj organizate që nuk është identifikuar me emër dhe me mbihemër nga prokuria, por që dihet mosha pamja e dhe sigurisht raportet policore kanë edhe pamjet e tij dhe dihet edhe automjeti me cilin lëviste. Automjeti korrespondon ti përdorur dhe përdoret nga vllai i kryeministrit Olsi Rama. Zoti Bardhi ju i bot thirrje kreu të prokurorisë së posaçme për të provuar se në këtë vend nuk ka më persona të pandushkueshëm A prisni që përkuria e posashme të njës një jetim kryesisht, apo këtë dosi që nga prezentuat sot do të aqoni në spak dhe kur pritet të, të ndodhë këtë gjithë? Pa tjetër që nesër do të dretojmë zyrtarish me gjithat dhe natë dhe provat për kace drejtuesit të spakut, por si që ju konfirmova, për shkak të veqimit të një procedimi, dosja do duhet të egzistoj në arkivat e prokurisë posaqme për shkak se ka transferuar dosjet e ishë prokurisë së krimeve të rënda. Dhe deri sa unë t'i drejtojmë nesër zyrtarisht, ka orë për para sot gjatë ditës, mund të anëzjerin nga sërtare të arkivës dhe të fillojnë punë pa humbur kodë. Do t'ishte një shërbim i jarë zakonë që mda interesit publik dhe do t'ishte mesajit duhur për nda i gjdoj qytetari për të rritur besimin të ekspaku dhe për të treguar që në këtë vënd nuk ka të paprekshëm. Falim derit.